Spirti. Hej Zemra. Mesai nasat. Mesai nasat, men dan nooit meer Zemra. Men dan nooit. Et voor dit het asat. Per dit mo is tune. Is tune. So. E chakina na disat. Chakina na disat me. Chash per ne disat. Chash per ne disat me. Chash per ne disat me. Oh. Ama idi. Meraf. Zeyan. Meraf spika sa i habito la. Shme chash. Pa akina per vietorin e martes. E. Sovjet mi Sovjet kena mi? 20 vjet martesh, po na kena festu për çdo vit. Sa mirë mal mend me vjetësh. Ha. Ça fa bën na dy sante për vjetorin e martesh? Jo shumë çka kena bë për not, çka kena bë tjetër. Pati, çka kena bë për not, dihet më pasi po e festojm, çfarë ceremonie po bëjm? Po çfarë se më bëjm, çfarë ti më hanë, çfarë më bëjm? Ni më mendim se ju gradin nit më. U e gjeta. Ha. A di ça? Ha. Po mysim derrin. Po çfarë fajt ka derrin e martu na më?